profeti Muhammed. Padrejtësia nuk mbetet pa undërshkuar. Një hadith tjetër që nuk do ta kalojmë pa e prekur, është dhe kjo thënie e profetit: Allahu i jep kohë mizorit, por kur e kap, për atë s'ka më shpëtim. Pastaj profeti vazhdon me këto fjalë të Kuranit: Ja, kështu është ndëshkimi i Zotit tënd, kështu i kap e i ndëshkon ai popujt mizor. Ndëshkimi i tij është shumë i rëndë e dhimbshëm. Allahu i jep shumë kohë mizorit, atë që ushtron dhunë e padrejtësi, atë që revoltohet e ngre krye kundër tij. Zoti e pret me durim, duke i dhënë kohë. Vese kur e ka për të ndëshkuar, s'ka gjë që ta shpëtoj. Kjo do të thotë se padrejtësit dhe mizorit e kryera e kanë kapërcyer durimin dhe si pika e fundit kanë derdhur gotën. Janë disa ligje të Zotit që veprojnë në gjithësi që kur nuk ndrojnë, të na e tregon ajeti argument. Nuk ka ndrim në atë që ka krijuar Allahu. Një nga këto ligje është dhe ky: mizori është shpata e Allahut. Duke na sqaruar këtë gjë, i dërguari i Allahut thotë: mizoria është drejtësia e Allahut, me të ai merr hak, pastaj ngrihet dhe merr hak edhe mbi të. Mizoria është shpata e Allahut, atë që e tekalon të drejtën e vet dhe ka përcen masën, Allahu i rregullon me anë të mizorit, pastaj ngrihet dhe akmerret ndaj mizorit në mënyrë të tillë që edhe ju të mbeteni me gojë hapur. Me gjendjen e tyre të sot, me mizoret vrapojnë si kuaj që kanë kputur ferin, po ju në asnjë mënyrë nuk duhet të ndikoheni nga kjo e të bini në dëshpërim. Sa e sa katunde u ka dhënë po kështu kohë Allahu si kur të thoshte: hani, pini, bëni qef, mirë po e keni parë se pastaj i ka përmbysur e ka dhënë fund punës së tyre. Po që e se i hidhni sytë një herë për rreth dhe ju do të shihni krejt hapur peisazhe konkrete të këtyre që po themi. Sodom, Gomore e Pompej janë vetëm tre shembuj të kësaj. Kush e di sa e sa shembuj ka që nuk i dim, ose i kemi harruar se si janë të këtij niveli, të cilët, të gjithë së bashku me gjuhën e gjendjes së tyre, bëhen dëshmitar të këtij ligji hynor. Ç'është nevoja për të shkuar larg? Dikur, mbi këto dhëra që jetojmë ishte një shtet i madh. Shembja e tij ishte një gjë që s'mund të mendoja as në ëndra. Kjo shembje që si shkonte kujt në përmend, nuk ka shpëtuar pa u shënuar në kujtesën e historisë si një ndodhi e hidhur, dhe kanuni që s'ndron. Ja, kështu të shkatron Allahu. Historianët dhe sociologët e vërtet do të përfitojnë shumë nga ky ligj i pandryshueshëm i Allahut dhe nga shembujt në varrezën e tij të historisë. Ndoshta ky përfitim do të sigurojë që ata të mbeten gjallë për shumë shekuj, kurse ne le të kalojmë në një hadith tjetër. I dërguari Allahut urdhëron: 7 grupe njerëzish në hijen e Zotit. Allahu 7 njerëz do të marrë në hijen e vet ditën e Kiametit, por kur nuk do të ketë hije tjetër. Të parin, imamin e drejtë. Të dytin, të riun që e kalon jetën në ngëzimin e adhurimit. Të tretin, njeriu e dhënë pas faltoreve. Të katërtin, secilin prej dy njerëzve që duhen dhe bashkohen për hir të Allahut dhe që ndahen prapë për hir të Allahut. Të pestin, burrin i cili në çastin kur po bie në rrjetën e femrës me post dhe bukuri, del kundër egos së vet duke thënë: unë kam frikë nga Allahu. Të gjashtin, njeriu që nga e gjëja që adhuroi në të majtë të jap në të djath pa u kuptuar. Të shtatin, njeriu që kur të jetë vetëm fare, të kujtoj Zotin dhe të mbushen sytë me lotë. Ja pra, specifikat e mësipër me të cilat nga këndvështrimi vullnetit njërzor, paraqesin veç e veç rëndësi të veçant, janë disa punë shumë të vështira për të kryer dhe disa rjeta që konsiderohen pengesa mizore për shpirtin. Si kur dhe të shpëtoj nga disa pre këtyre rjetave, njeriu prap se prap ndodhet ball për ball me mundësin për të kapur prej të tjerave. Mundësia për të shmangur prej këtyre kurtheve vrasëse që kapërcehen vetëm me mbrojtjen dhe favorin e Allahut dhe çuarje në vend me sukses e këtyre përgjësive të vështira që herë vënë në diskutim fuqinë e njeriu të herë kalojnë atë, mendoj se duhet të gjendet tek dhënja e hakut, vullnetit që konsiderohet preteksti më i fuqishëm e më i përshtatshëm i tërheqjes të po asaj mbrojtje dhe favori, dhe forca për të gjendur në lidhje të ngushta me Allahun. Ja pra, kjo fjale e profetit, me një fragment të tillë nga xhamati i bashkësia njerëzve të bekuar, që ka mundur të ekzistojë në çdo kohë me anë të vullnetit të vet dhe ka vënë në shesh forcën e lidhjeve me Allahun, është kanë paraqet neve shoqërinë ku sundon ndërgjegja, e kërkuar kjo, qysh herët nëpër utopit, por përfundimisht e pagjetur, është kanë na entuziazmon ndjesitë e na i mbush shpirtrat me dëshirë për t'i arritur ata. Po atë ditë kur dielli do të përcolloj çdo anë, kur trut do të zgjejnë dhe djersë do të vinë gjerë në fyt, kur të gjitha justifikime do të falimentojnë dhe çdo gjë do të kthehet kundër njeriu, nuk do të ketë hije tjetër veç mbrojtjes dhe favorit të Zotit, dhe s'mund të ketë. Nuk ka rëndësi se si do të jetë kjo hije,
rëndësishme është të dim se atë ditë rregulli I gjërave ka ndryshuar, kriteret dhe etalonet janë përmbysur, qielli dhe toka janë tetërsuar. Në këtë ditë të tmeshme është jashtë çdo diskutimi se askush nuk do të ndihmojë tjetrin dhe se mbrojtjet e mbështetjet nuk do të vlejnë për asgjë. E kush mund të të mbrojë atë ditë kur zëra do të ndërpriten, kur shpirtra do të vinë të dalë, kur njerëzve do të merren mend dhe do të turbullohet shikimi. Ja pra, në një ditë të tillë ekziston vetëm një strehim, hija e mbrojtjes së Allahut. Ata që do të përfitojnë nga kjo hije janë lideri ose udhëheqësi I shtetit, I vetëdijshëm për përgjegjësinë e vet dhe që me respektimin e amaneteve të marra përsipër, përfaqëson të vërtetën, drejtsinë dhe orientimin. I riu që në periudhat kur egoizmi dhe epshet kanë sunduar me turbimin e tyre më të madh, ja ka kushtuar veten adhurimit të Zotit, pavarësisht nga dëshira trupore e materiale. Heroja adhurimit që e ka vënë dëshirën dhe harenë adhurimit para dëshirave materiale, zemra e të cilit rreth vazhdimisht në faltore, dhe të mohuesit e dashurisë janë dashuruar me njëri tjetrin për hir të Allahut, që janë bashkuar për hir të Allahut e që janë ndarë për hir të Allahut, që e kanë bërë pikë orientimi e shpresë, pëlqimin dhe dashurinë e Allahut. Trimi që mund të ta çojë jetën gjithë në rrethin e frikës dhe respektit ndaj Allahut, I është zakonisht I ndjeshëm në mbrojtjen e nderit dhe pafajësisë vet, I vendosur gjerë në fund kundër dëshirave epshore, që mund të shtyjë propozimet e këqija të nefsit e egos së vet, me mendimin dhe duke thirrur, unë kam frikë nga Zoti. Heroi I sinqeritetit dhe bujarisë, I cili si simbol të besnikërisë ndaj Allahut, mallin e mbledhur me thonjë me dhëmb, e jep për të ushqyer nevojtarët duke dashur që të mos ia di tjetër kush veç Allahut, madje me një dëshirë që shkon gjerë në xhelozi, ashtu që kur jep në të majtën, përpiqet që të mos e shoh njerin në të djathtën. Heroi ndjesive që I dimensionon çastet e vetmisë me meditim dhe përkushtim, që u jep melodi përmes lodhve, ndjenjave të poetizuara aty këtu në ndjesitë e tij, që e merr gjithmonë prej Allahut forcën e vullnetit me të cilën në cilësinë e një dallgëthyesi, thyen e shpartallon dëshirat e mprapshta.